horoskopi ditor e diel 23 prill 2023. Dashi. Për shkak të kundërshtimit të Venusit me Marsin, gjërat nuk kanë për t'ju ecur mirë sot dhe do ndiheni keq në disa momente. Nëse keni një lidhje do acaroheni edhe për gjëra të vogla me partnerin dhe do thoni fjalë shumë të gabuara. Mund t'i kujtoni partnerit edhe disa nderet që i keni bërë. Ju beqarët do e keni të vështirë ta gjeni princin e kaltër pa pasur një mbështetje dhe kjo do ju brengos. Në fakt miqt, të cilëve do ju telefononi kanë angazhimet e tyre. Në punë do bëni gabime pas gabimesh dhe nuk shpesh do ndiheni plotësisht të rënuar. As në planin financiar mos prisni përmirësime të mëdha. Kënaquni me aq para sa do keni. Demi. Sot do jeni më kritik ndaj vetes sot dhe do mendoni se keni bërë shumë gabime deri më tani. Gjithsesi nëse keni një lidhje pasioni nuk do mungoje në disa momente. Mundet edhe të provokoni pak xhelozinë e partnerit për të parët nëse ai vazhdon t'ju dojë ende si dikur. Bëni vetëm kujdes mos e teproni. Për ju që jeni ende vetëm, dita do jetë mbushur me takime. Disa do mendojnë menjëherë edhe për hapa serioze. Sipas horoskopit, në punë do keni vështirësi për t'u përqendruar. Mos i dramatizoni gjërat para kohe. Dielli, i pozicionuar mirë tek qielli juaj, do ju ndihmojë të ruani ekuilibrin financiar. Binjakët. Gjatë kësaj dite do kërkoni të eksperimentoni dhe të provoni sa më shumë gjëra të reja. Nëse keni një lidhje do e dashuroni me më shumë pasion atë që keni në krah dhe do bëni çdo gjë që ati i pëlqen. E rëndësishme është që të dyja palët të ndiheni mirë. Ju beqarët nuk do ju interesoj shumë nëse do filloni apo jo lidhje serioze, por thjesht do doni të argëtoheni e të mos ndiheni asnjë çast vetëm. Në punë nuk do përqendroheni dot as pak tek ato që do ju kërkohen dhe nuk do mund të hidhni dot asnjë lloj hapi siç e kishit menduar. Në planin financiar nuk do mund të riktheni dot disiplinën. Gaforia. Të qetë dhe të dashur do të tregoheni gjatë gjithë ditës sot dhe kjo do ju mbaj larg konflikteve. Gjithsesi inate të vjetra do mbani. Nëse keni një lidhje do i kushtoni rëndësi shumë të madhe atij që keni në krah dhe nuk do e lini asnjë moment të mërzitet. Duke parë sjelljen tuaj partneri mund t'ju bëj edhe një premtim të madh. Sipas horoskopit ju beqarët nuk do keni mundësi shumë të mira për të filluar një lidhje serioze, por kjo gjë nuk do ju brengos. Në punë do verifikoni me kujdes çdo gjë dhe do keni performanca të shkëlqyera. Edhe gjendja financiare ka për të qenë goxha e mirë. Luani. Gjatë kësaj dite do jeni gjithkohës në kërkim të ekuilibrit intelektual. Përgatituni edhe për të reja në jetën tuaj. Për ju të dashuruarit do jetë ditë e mrekullueshme. Të dy me partnerin të bëni atë që është më e mira për lidhjen tuaj. Falëndikimit të Venusit, specialistit të dashurisë, edhe ju beqarët do keni një ditë shumë harmonike dhe plot ngjyra. Nuk do mungojnë as momentet sensuale dhe romantike. Në punë do jeni më të bindur për atë që duhet të bëni dhe askush nuk do huandal vrullin. Mesdita do jetë më e përshtatshme për të nisur disa projekte të reja. Me financat do tregoheni më të matur dhe do eliminoni edhe çdo shpenzim të madh. Virgjëresha. Sa do të mundoheni sot Dielli dhe Saturni do e keni të vështirë të shmangni përballjet e forta në disa momente. Për ju të dashuruarit, influenca jujeve do bëj që sot ta shihni partnerin me sy tjetër dhe do qëndroni më afër tij. Pasioni do të rindizet dhe do ndiheni më mirë. Ju beqarët kësaj here mund të keni një takim vendimtar. Gjithsesi, këshilla jujeve është të mos tregoheni të nxituar për asgjë. Me motivimin dhe energjinë që do ju jap Marsi në punë do arrini majat. Përgjegjësitë që do ju jepen do jenë të mëdha dhe me shumë peshë. Në planin financiar do jetë ditë shumë e mirë për të realizuar operacione financiare. Përfitoni sa më shumë. Peshorja. Sot do ndiheni shumë më mirë sepse do arrini të menaxhoni veten dhe emocionet. Do kujdeseni shumë që lidhja juaj me partnerin të jetë sa më harmonike dhe me ngjyra. Dialogu dhe bashkëpunimi me të do të përmirësohet. Ju beqarët do jeni më ndërrimtar se kur dhe do të prisni gjatë gjithë kohës princin e kaltër. Për disa prej jush ëndra do të bëhet realitet. Sipas horoskopit, në punë do ndikoheni nga Merkuri i cili do ju bëjë më këmbëngulës dhe të duruar. Do përballeni edhe me disa kolegë për diçka. Influenca e Saturnit tek financat do jetë një sfidë e vërtet për ju. Tregohuni shumë të kujdesshëm. Akrepi.
nëse dikush do ju kundërshtoj sot, apo do ju kritikoj, ju do mbylleni si një guask deti. Nëse keni një lidhje, për shkak të mungesës së sinqeritetit dhe ndershmërisë, marrëdhënia në çift do bëhet shumë problematike. Asnjëri nuk do ketë besim tek tjetri dhe nuk do mundeni të dashuroheni me zemër. Nëse jeni beqar, nuk do keni as pak dëshirë të joshni, por edhe vetëm do ndiheni të mërzitur. Në punë do e kaloni gjithë kohën duke zgjidhur problemet e mëparshme dhe do I lini pas dore detyrat e reja që do ju jepen. Me shpenzimet do e lëshoni goxha dorën dhe nuk gjendja sa do vi e do dobësohet. Shigjetari. Fal diellit sot do dini çfarë fushë të privilegjoni dhe do keni më shumë siguri në vetvete. Nëse keni një lidhje, mundohuni të largoni rutinën nga jeta juaj, sepse ajo mund të sjellë disa probleme. Përgatisni ndonjë dark romantike që t'ja kaloni sa më mirë. Ju beqarët nuk duhet t'i merrni si tragjedi zhgënjimet dashurore. Pas shiut lind dielli, kështu që bëhuni optimiste. Në punë gjithçka do ju ecë sipas planeve që keni bërë dhe nuk do mërziteni asnjë çast. Në planin financiar duhet të bëni kujdes nga influenca negative e Plutonit. Ai do ju nxit të shpenzoni shumë. Brit qapi. Kënaqësi dhe mirëqenie. Dita e sotme ka për të qenë më të vërtetë dhe mrekullueshme. Ju të dashuruarit do ndiheni mirë pranë atij që doni dhe marrëdhënia do bëhet edhe më harmonike. Në mbrëmje do dashuroheni pa dorashka të dyja palët. Nëse jeni vetëm, do bëni çmos të ndryshoni rutinën. Në kërkim e sipër do gjeni edhe dashurinë e madhe që vjen vetëm një herë në jetë. Në jetën profesionale duhet të merreni më tepër me organizimin e punës. Financat do jenë të pastabilizuara dhe pavarësisht se do kujdeseni për to, nuk do ja dilni ti përmirësoni. Ujori. Sot do jeni më karizmatik dhe do e merrni me humor çdo situatë në çdo fushë. Marrëdhënia me partnerin do përmirësohet mjaft. Nuk do keni për çfarë të ankoheni sot, sepse ai që dashuroni do ua plotësoj të gjitha çefet. Nëse jeni beqar, do keni mundësi të përjetoni një dashuri të sinqert dhe shumë të bukur. Ëndra juaj më në fund do të bëhet realitet. Jeta profesionale pritet të jetë shumë e favorshme. Nëse keni një problem të vjetër për ta zgjidhur, ka ardhur koha e përshtatshme. Buxheti nuk do të jetë perfekt. Do keni tendencë të shpenzoni pa I hedhur syt nga gjendja në të cilën ndodheni dhe kjo do I rrezikojë shumë financat. Peshqit. Sot do e keni shumë të vështirë të bëni zgjedhje, edhe pse në fakt disa gjëra I keni mësuar nga gabimet e mëparshme. Saturni më në fund do të pushojë së influencuar jetën sentimentale të ju të dashuruarve. Ambienti do filloj të ngrohet dhe bashkëpunimi do të filloj ndërmjet jush. Nëse jeni një zemër e vetmuar, planetët do ju ndihmojnë sot. Aventurat do jenë të shumta, por disa do kenë edhe mundësi për lidhje serioze. Në jetën profesionale e dini mirë se çfarë doni dhe me pak mundim do e arrini qëllimin. Financat nuk do jenë të shkëlqyra. Bëjini me kujdes shpenzimet dhe mos merrni absolutisht borxhe.